Jam Ferdinand Dega, kryesisht jetën time e kam kushtuar studimit gjuhës shqipe, jam marrë edhe me përkthime edhe me punët e tjera, cilat do të dalin edhe gjatë emisionit që do të jepet për mua. I nderuar zoti profesor Lega, mirë se vini në emisionin Autor. Një emër i madh i letrave shqiptare, me studimeve dhe përkthimeve. Ku e ndjen veten realisht më mirë, zoti Lega? Puna ime kryesore është gjuhëtar, lingvist. Për punë që kam bërë për fjalorin e gjuhës shqipe, për studimet e shqipe, për terminologjinë që kam punuar 30 vjetë të kam marrë dhe disa vlerësime të tjera. Aja e puna kryesore. Pastaj përkthimi është një punë, si të thuash, e dytë. Profesor, jeni marrë me etimologjinë më shumë, apo jo, me disiplinat tjera? Jo, jam marrë me, në specialitetin leksikograf, dhe më thënë hartuus fjallorish, jam autor me zemë si mojë fjallorin e malë, italisht shqip, edhe shqip italisht. Thonë se, kur nuk je i zotit tjesh, bësh të inshkriptar, bësh për këthys, thonë. Edhe këte pune kam njësë që i ri i fare. Disa gjerë janë duke vrejtë, që kanë qenë tri njësë, punë i rije, e pas të i ma vonë, jam marë më njërë ma profesionale, kështu, dhe duke duke mësuar, duke punuar, duke bërë dhe gjuhën, njëkohësisht, duke e praktikuar edhe në përkthimet. Në punën tuaj shumë të madhe si leksikograf, në artimin e fjalorëve të mëdhenj të italishtes, ku emri juaj tani është i nderuar me botimet më cilësore të këtyre fjalorëve, me bashkautor, por edhe personalisht. Me Zef Simonin bashkë. Me Zef Simonin. Aty jemi dy vetë, më thonë, si cili pa ka tjetër. Pjesën e vetë. Profesor, cila ka qenë puna me vështirë juaja në artimin e këtyre fjalorëve? Është një punë shumë e gjatë, vitesh të tëra, se nuk është kollajt balafaqësh, deri më të kohë, kur është bërë të fjalorë, kishte fjalorë 25.000 fjalësh. Ka shkruar edhe kritika për këtë. Për të kaluar të 50.000 fjalësh, e më tepër, si artikuj, pas të i brada të ka një fjalë mund të ketë edhe 20 kuptime, janë, mund të jetë qindra mira. Aty pas të i duhet një punë shumë e madhe me vjerish, libra, materialis edhe. Ashtë punë shumë vjeqare. Edhe ashtë bërë jashtë punës ime që bërë në institut, punë jashtë orarit. Edhe jemi paguar, e kemi logaritur nëj, ka qenë një gjirokastrit shumë simpatik. Sami Qabej ka vdekjeri i shkëriti, nuk dhja keni ndigjuar këte e mërë. Po, pa tjetër. Edhe thoshte, na kemi punuar ka 2 ore gjysë në ditë, një kafe, 25 lekshe, të të hershme. Kja ishte shpërblimi, ka që ka qenë. Qar, një shifër që është e pa imaginushme. E pa imaginushme. Po. Pastaj, undru sistemi dhe erdi pluralizmi, se nuk e thëmë demokracia, po pluralizmi. Një pluralizm kemi. 1.000 kopje, se u botuar 25.000 kopje. Qar. E u shqit 600 lek. Ne kemi marë bashkë me Zefin, nga 100.000 lek dvjetër atëherë. 8 vjetë punë, 8 vjetë punë jashtë orari, i kafe. Ky ishte shpërblimi. Nëse me gjitha te, a ishte kohë, krasim me tjerë dhe ishim shumë ami, ishim privilegjuar. Publiku është interesuar të di, sidomos brezat e tanishëm. A ka një histori të hartimit të fjalorve italisht-shqip dhe shqip-italisht të para luftës dytë botërore? Po, ka. I pari është fjalori i Rosit, 1860-s. A je njiftë shqipën? Dhe çfarë lloj shqipe është përdorur? Shqipja e Shkodrës atëherë. Shqipja e Shkodrës. Pastaj pas atij është një buzeti që e ka përmirësuar. Po çfarë fonemash janë përdorur dhe çfarë gërmash janë përdorur për shqipe? Pak a shumë alfabeti i thabollit atëherë. Pastaj me buzetin ka ishte se ishte bas. Okej. Pastaj Kordinjanës ka qenë maj, ai ka qenë maj ashtu maj i johuri. Fjallori Kordinjanës më kanë përruar shqiptartë. Aty kanë qenë disa autorë dhe po shumë i bakët. Kështu që kishte, por kishte një bazë. Po ishte që mundi farë. Kjo ishte diska kriti punë e rejtë, që të thëmë të vërtetë. Ishte duhet dhe kriterë leksikografike, shkencore, dhamja kuptimeve gjera kriti. Në dhamë dhe jo vetëm atë,
Po dhe ama dhe mënyrën se si bëhen fjalorët. Ti grollash fjalët. Në krahasim me fjalorët e artuar në atë kohë me gjuhët e tjera, ku ishte veçantia e fjalorit tuaj? Veçantia ishte se, më falë, po, unë ishe profesionist, leksikograf, të përdo, ishe i zanatit, edhe Zevi ishte një përkëthys shumë, që për kuptimet e për gjerat, kështu që ishte një bashkëpunim shumë i fuqishëm. Po. Ato si ishte leksikograf, vetat kokona, për shumë, ka fjalorit të pasur, po ka njëherë atë nivel kanë, edhe ne s'kemi fjallor frëngjisht, është i bjerisht, të mamë. Anglisht, Pavli Qesko ka esë për para, ka për fjallor të malë dhe ajë. Si shte laboratori punës tuaj, si leksikograf, me të ndjerin Simone? Ne punurim se cili punën e vetë, edhe pastaj me na punurim se cili, pastaj shikurim njëri tjetin, edhe plëtsorim i barim, është një bashkëpunim. Jemi gati një vit jubilar, doja të qoja pak në Kongresin e Drejtshkrimit, për të çuditur që sot ka zëra gjithmonë më të mekur për këtë aktivitet madh që i dha një status shumë të madh gjuhës shqiptare. Ju jeni nga njerëzit që keni marrë pjesë si delegat në këtë kongres. Në mendimin tuaj, çfarë përbën ky kongres për gjuhën shqiptare? Vërtet, unë si person më të ishte 22 vjeç, nuk kisha dhe një aktivitet të madh. Sa kishe filluar, se i kam filluar vorë, se i kam marrë atë punën aty. Por, Kostalari ishte njëri shumë i zoti, thëmë vërtetën, organizatori malë, edhe qarë thonë për te, mos i merë një për basë, se unë kam shkruar për te. Sigurisht njëzit kanë dhe të mira, kanë të meda, kanë, por ishte një organizator shumë i zoti. Edhe kishte ardhur koha që kishte marrë fund, puna e bazës gëgërishte. Këte më kanë heqër atë të pjesa që i kam furën për ndërri shkrimin. Të është i qanodhi. Serbia kishte një politikë. Të bëndë të atë që bëri me Macedoninë. Kryoj makedonski jezik. Edhe shikoni se qëfar probleme është përdoarin sotë. Sotë. Për një atë gjuhë. Sa e është një dialekt fundit. Nisa ndryshimet vogërë, ndër gjuhë. Edhe kërësoshin të bërin. Shqiptarski jezik, gjuhë e Kosovarve, e Kosovës, nuk e i pëtheksuar vetit dialektore të rajonit. Kosovarishtës, që nuk e kështë të Kosovarishtës. Edhe, pas të i dhe të kishim albanski jezik, janë dy gjuhë këtu, pra janë dy popoj, dy shtete. Edhe Berlin e mëzë që do të nëllëtë. Atër Kosovarët, me një patriotisim qërëzakonshëm, pranuan që vjet në bazë dialekti i jugut për politiken. Po ndryshimet janë kaq të vogla sa nuk prishin punë. Jo shikoni se unë po përpiqem të flas sa më shumë në gjuhën letrare. Standarde. Standard. Tjetër padej, ka diçka. Kur unë dallohem se nga jam, edhe një lap dallohet, edhe një korçar dallohet. Po këto janë infleksione dialekto, infleksione, nuk është qëndrimi që majon në i gjuhës. Dalohet edhe në Itali, një venecian, unë e dalohet për njerësht nga ashtë se nuk. Ka sot një problem që ngrihet vazhdimisht nga autoritetet ndryshme për gegnishten, sa i përket mohimit të karakterit të gegnishtes dhe këthimin e gegnishtes në normë. Ky është një hapë mrapa krejt i gabuar, krejtësisht i gabuar. A është një punë, gjuha ka bërë punën e vetë, edhe sot nuk mund thuar se asë një korçar nuk mund thot se ka gjuhën letrare, dhe më thonë gjuhën letrare të përbashkët. Shkodranë tjo që jo, po thëmë edhe nga jugu që janë. Edhe një lamë, po të flasë lamë, ose një gjirokas e thot jesha, ku jeshe. E bo ku jeshe, dhe është, isha. Edhe po ju thëmë që, të skrishtja e folur, duke ka fare shkova, kam shkuar, ke i shkuar këta kohët e ndryshme të folis, si ka fare. Gjithë i shkuar, gjithë punuar, gjithë të bërkë. Mendon që standardi ka superuar këtë problemin e dialekteve? Ka marë fundë, ishte, dhe të ndishit, gjua, unë jam nga Veriu, gjua, ka dereja është, sot për sot,
Edhe shikoni, Kadareni marrin vesh gjithë, lexohet, bëhet Tritëra Golli, shkrimtar më të mirë. Tashti, në një gjë mund të shpëtoj një mahë në vend me, ku ti, kjo ndodhë, mund të ndodhë. Por me gjitha te, kur fletë njëri unë në publik, kur fletë në televizor, ashtë si të thua, ashtë si të dalish me robat e shtëpis, shtëpi i folti si duash, por ju më kërkuat gjakete këtu. Okay. Se është zyrtare. Kur diri ashtë të dalish i veshër, do të flasish, me atë i gjuhë. Në gjithë artikulimin tuaj, realisht del që kontributi i Kongresit të drejtëshkrimit nuk është vetëm intelektual, nuk është vetëm profesional, po është shumë dhe adhëtar. Pse ka një pjesë të shqiptarve që duan të amohojnë sot Kongresin e drejtëshkrimit? Dhe duan të ashbëjnë Kongresin e drejtëshkrimit? Unë nuk e di kush njerës serios, kompetent, që di që është historia e Shqipës. Nuk kanë përset ku e kanë hallit, nuk e kuptoj. Unë jam kundër me atyre. Kam parë në Shkodër një revistë, Gegnia. Ku ka Gegnia, Toskënia, Gegnia. Ala bet librash. Ja, disa, gjithmonë ka kësi tipash që kërkojnë diçka që i ka kaluar historia. Kuptoj. Këta i ke edhe në politikë, i ka kaluar historia atyre do në prapë, aty duhet të jenë prapë, nuk ka kaluar koha dikujt, si që ka kaluar dhe koha ime. Jo. Po të shtikë gjithë kujt i kaluar koha. Aja ka esër, Shqipja, edhe më falë, aja ishte një fakt. Edhe unë baja shaka bata shokë të mi, kur kam vuhë firmën atje. Ne, por në shkrujmë kapitullimin, si me shaka. Si ishte kapitullim, ishte një zhvillim, arsvit janë edhe politike janë. Po, kryesisht ka qenë kjo e Kosovës herë. Po. E i lumë natyre, edhe derisa e kanë pranuar ata. Por duhet të mësuar gjua. Kërkush mos të kujtoj se e di gjua e mirë fillë letrare. Dhe një ndryshimi vogël mund të bëhet. Profesor, si përkthyes, ju shqetëson inflacioni shumë i madh i fjalëve tuaja që e kanë sy në Shqipë. Bërë dhe një libër për këtë. Po. A mund të flasim e të shkrujmë pak ma Shqipë, e kam bërë kështu të vogël. Këtu të ka dhe një parathonjë të mi lafes, se duhet një dhe pak edhe me një brez tjetër. E miri, ka qenë shumë, është dërgjuhëtartë më të mirë sot që kemi, marë dhe emisionin të kjo atje, që do të marte, fletë për gjuhën Shqipe, për fjallët e huja, për këto shumë bukur. Unë pas të i kam bërë dhe këte librin. Folëm shumë për pjesën profesionale, do ju shkëpus pak një aspekt tjetër. A mund të thoni diçka për familjen tuaj, vëndin ku jeni rritur? Unë kam lidhur në Shkodër, 1930. Në prill, unë baj 92 vjeç. Pra jam një historie të tërë, si të thuash, që baj me vete. Edhe kam bërë dhe një jetë shkrim timin. Kam pasur shumë për i peci i djetë, por i kam dalë në kërysi shumë njërë që me përpjekje edhe bëndimin e tjerve. Me qëfar mereshin prindrit tuaj, profesor? Baba ka qenë një punës, sekretar gjyqi, dersa ka dalë pension. Gjyqi i pasit, i thoshe, i problemeve civile. Një aqë ka qenë mësus shkollë e fillore, pa me normalit e në Basanit. Edhe një aqë tjetër që ka qenë në punës, edhe i ka qenë punës, shteti ka qenë. Si organizohesh jeta në familjen tuaj, profesor? Ishim një familje zakonshme qytetare, po... Keni qenë me rrinë në Shkodër? Me rrinë, ishë familje vjetër, 300-200 vjeqë. 200 vjeqë. A i pari jonë ka qenë trektar i pasur, pas të i ka ndrarë dhe prezitet ka qenë punësa dhe... Shë kemi pas të i pasuri dhe i qa, por... Ku keni banuar? Kam pas në Gjuadër, mund në qedër, mund në best, aty ku ashtë monumenti në Anë Terezës, aty kemi pas shtipin, njëra planin pas taj. Si ishte arsimi mi uaj, profesor? Arsimi ka qenë shumë... Ka qenë gjimnaz i Shkodrës, ka qenë një gjimnaz me programe përdimore. Të cilin, s'te i miri që erdi... 28 nëntori, po flisni? Po, ka qenë... Ai gjimnaz... Kishte dy degë, kishte... Degën klasike, degën... Shkencore, reali, thashim një. Se shkolla më të kohë ishte 5 vjetë shkollë fillore. Kuptoj.
mësuesat ishin të gjithë me shkollë normale të Elbasanit. S'ka mësues pa shkollë. Edhe këta mësues, siç ishin në Shkodër, ishin edhe në ballet mirë ditës, ose mund të ishin edhe në ku di ku thamë në marsit të madhe, kudo. Po i mësues që i bëte këtu, me atë nivel Shkodër atë. Jo që me ardhin, pastaj, kishte 4 klasë gjimnazi i ullë, semi batura quaj, pastaj batura edhe 4 vjetë tjera. Mësoheshin këto gjuhë. Italisht, gjimnazin e ullë fillot italishtja, latinishtja, këto dy gjuhë. Pastaj, kur shka kaloj e gjimnazin, në kursin e lartë, shtoj o frëngjishtja, o gjermanishtja, a piacere, si do të më thënë, si mas dëshirës. Pra, tri gjuhë. Sa ardhi komunizmi, puna pari herë hoqi gjuhët. Edhe vuri në vitin e fundit që ishen maturën, në 26-ën, serbokratishtën. Edhe diplomë, unë maturë kam që ishte vitin e fundit serbokratisht. Po i kështë mësura ta gjuhët. Po të kështë maruar 30 për para, unë isha kërkotet i qërrol të njerëzit. Qërrit pastaj mund të bashkë qërroj njerëzit, pra dhe i ban fjallon italishtës. Pse e fillu fjallon italishtës? Që matë kohë? E fillu, këtyre, se unë kishe për të bërë një doktorat, për të tush, një doktorat e një punë. Për i thashtë, e ka martë i të një parasar pasaj për këtë punë. Thashtë, këtyre do t'i hapur sytë jërë, këtyre njerëzit. Pësoj në gjuën, për i hape më sytë, sa le vojë ba dhe ti predikosh. Këtë që dhimë këmi pasi, politikë. Po ja thëmë, troqë. Dhe që e madhe. Se ti ti ta për kadere, ju e ka avu, ni ka avu e në mirat ati sistem. A kishtë në një emër profesori para jush, ose të në një studiusi që ju kanalizoi realisht e gjusia? Të thëmë vërtetër, në kemi pasu Mark Noyen. Mark Noyen, po. Që ka përkëthyrë, pastaj, nuk e dija ka barua dhe parajsën. Po dy vlimet e pare i ka përkëthyrë. Kam përshtypjen se kam baruar. Edhe parajsën. Duket se kam baruar. Shiko, është baj talentuar, se pashku, më falë, nuk duke të themë, si poetë. Përse për këtë kulturës përgjithshme, apo jo, si poetë? Është poetë i ka shumë dhe poezinë bukra, disa poezinë bukra. Ky është e njeriu që unë bështeti për... Këtë kam pasë profesor në klasën e dytë. Edhe unë atëherë kështë e përkëthyre një prallë të vogël. Një prallë, ma italishtja. Kam qenë klasën e shtatë, si të thosh. Dhe ja qova këti. Ky që s'ta kështë e bërë, asë një hartim, se për to të korrigjo hartimet, aty më kështë e mush me të kuqe. Edhe kështë e bërë dhe një parashikim e kështu bëndjet, bjaftë se thush, të këndëshëm për mua edhe, a bita. Që që ditë shme, bjerisht edhe e më ka humë, se më kene visë, e të ja, kam qene për kukësa, ashtë kam pasur jetë me shumë revizje. Nga shkolla pastaj erdhët në Tiranë, ju doli shkolla këtu, apo? Bu, më doli shkolla, pastaj më doli bursa për Jugoslavi. Atëherë 27. Erdhëm Tiranë, mbas javës, na kputën bursën. Për çfarë dege? Nuk e dija dege. Fati më i madh ka qenë që nuk më doli bursa, se do të qoshin për bujqësia, për dhe një fushë, se nuk pyetëshin fare. E unë isha vetëm, këtë prire kisha. Si të thuash, për gjuhën. E kam pasat e një shkollë, e kam qenë, si të thuash, përbi, që tjerë të falë. Këte e kam pasur, për gjuhën, edhe letërsinë, edhe gjuhët e huja. Unë 14 dija italisht, frëngjisht, edhe atë latinisht që kishim, akoma se kishim baruar. Kishim pashko gjeqin, për gjeqin, jo gjeqin. A ishte latinisht, ishte profesor, që a i mund të ishte ku do në botë profesor. Këta kanë qenë. Me reformën të ashtu qytën arsimore, u shpartalua dhe më thanë. Atërë, qëfar si e bëtë formimin e lartë për sëmë? Ma shumë për i pesish, ma si punova si arsimtar në Shkodër një vit, 8 vjeqare, gjitha vlenë për përvojën një të sore. Një periferi i qytetit, morën edhe ushtarë. Më nga trunë një gjithka që si ishte e vërtet një shpifje, më bërë i dikush, edhe përfundova ushtarë. 2 vjetë ushtarë. Kërë përfundova nga ushtria,
Baba në time kishin transferuar në Kukës, unë shpinë më kishin zanë, vinë nga ushtria nuk gjej shpinë time. Shkova njërë atyre në Kukës, atyre më propozunë, këtu s'kishe një punë të thjeshtë në Shkodrë, nuk dojë atyre. Atyre më propozunë për të bërë drejtori shpisë kulturës. Ishte hapur shpia kulturës atyre. Jemi në Kukës, profesor, dhe ju jeni drejtusi shpisë kulturës atyre. Morit në një rrjedh tjetër jeta juaj, pasaj? Pastaj, unë kisha një mikë këtu, që kishim qenë bashkë në zanës, Hamid Beqen. Ka qenë njëri shumë pozitiv, edhe ka ndihmuar shumë njerëz. E kishit dhe patriot, po? Edhe kishim qenë një klasë në shkollë. A i ditë se këto patriotësi që më shumë bërë, si të thuash, e jam përpjek pa këtë dhe fisë, po nuk kam një talent të veçantë, edhe për fisarmonika, po i gjofë muzikë, edhe jam shumë melomanë. Shumë i dhanë pas muzikës. E ta shi në pleqeri pa më shërbet shumë se 26 vjeqë sash, po u në bedhe jenë bankat e shkollës. Mos 8 vjeqë që kështë marrua shkollën e mesme. Por gjithë mërë kam qenë i lidhur me kulturën. Dija dhe pak sërbokratisht, edhe kërkova për rusisht. Se rusisht e a matko ishte, i thonë në francesit e lingua, lang vehikyl, gjuh, që të përcjallë, që të lidhë me gjithë botën, me gjitha gjuhë. Edhe ishte do mosdoshme. Se mund të zeshe një vend pastaj ku duhet. Edhe këta kuatër që kështë orë nga Rusia, ishin pak ma të ndritër, ma të hapur. Si Kostalari e tjertë. Kishin një horizont tjetër. Ku e mëruat në basë shkollës, profesor? E mëruat në vitin 1960. Aty pastaj me majtën në institut. Si bashkëpunëtor i Ishkëtës, sektori e terminologjisë, një sektor që u thuash pastaj, ashtë të shikori, ashtë një varkë fjallorë që kemi bërë ne me disa gjuhë të uja, për të bërë një gjuhë, si më tha një profesor, kur kam qenë iftumë në Svedi, këta tha janë, me Kostadarin bashkë, një gjuhë primitive, tha e kanë këthyre, tha një gjuhë kulture. Primitive, tha i, po nuk primitive nuk ishte, po kështu e tha i. Në mënyrë simbolike, po. E tha, ashtu, nuk ishte primitive, Shqipja. Profesor, një nga kujtimet më interesante tjetës tuaj, është që keni shoqëruar një personalitet shumë të madhë francez, antropolog, nga antropologët më të mdhenjë të kohës, i cili erdhi në Shqipëri. Unë personalisht akoma nuk e kuptoj qëllimin e ti në vëndin tonë. Qëllimin e ti se a i kishtë të shëtitë të botën. A dhe kishtë të marë për të zjarë besatarën e jetës të njëriut. Sa del. Si mas ati që ku kishtë të parë regjistrat e se a i ishte për përgjes i kove të bashkuara për popullësit në botë. Qërë. Këshiltari presidentit francez. Të kohës, po. Të kohës. Ishte 1900 të atë lidhja. Kur ardhin Shqipëri ishte 67 vjeqë. Po. Një një bëjë malë që ka ardhur këto. Qëfar kuptoje nga Shqipëria? Dhe qëfar mesajës dhe në Shqipëria? I pëlqeri. Sigurisht, e paracit e mirë Shqipërinë, se shiko, Shqipëria është tjetër gja, ata që studojnë Shqipërin janë tjetër gja, që përthënë, duhet me ndaluar gjerët. Duhet me ndaluar, po. Se thonë Shqiptarët pas të i kanë për gjitha, nuk tuhen, ka një kufi që të shka. A ka shërbyrë të kju si model plejada e këtyre profesorve të njohër gjusis, Gjuvani, Qabej, Majer Domi, Kostalari, qëfar i veçonte këta njerës në punë? Ta kanë qenë njerë studius, punëtor të mlej, lovrës të gjuhës. Si ishte të rije pranë këtyre? Jep një shëmbuj të mirë? Unë mështë ishe një studin e gjuhësis. Nuk pëmë beshë në të fjallorë. Më falë. Së kështë në dispozicion një kartotek. Kostalari ka bërë kartoteken me 4.500.000 fjallë. Ka i organizuar në gjithë Shqipërinë për të mbladhur fjallët. Unë kam dalë disa e rëtë në terenë. Si e thori kësaj, si e thori. Edhe bia të e është bërë fjallori. Edhe unë kam thanë atë i kam shkruar për Kostadari një liber që a butua për te, veçanë i kam thanë, duhet një plak atë tja vera tje te kartoteka, se kush e bëri këte, ardi nga qili këtja, te kartoteka një plak bërmeri. Pse përflasin sot këto emra të mdhejnë, profesor? Qabene kanë përfolur shumë, Kostadari në kanë përfolur jarë zagonisht. Tështi, edhe Qabej, këtu nuk ka esur gjithë shka si të thuash, si mas zhvillimit që duhet este.
Qabej ka qeni malë për kohën e vetë. Qartë, kuptohet. Po unë kam nejë, pas të imë kam pasë rrasme të ku lingvist të mëlej, një kalu dhe Simone, për i që i kam dy libra kaqë të mëlej, që i ka zbuluar me sa pishtet. Duhet struktura e gjuhës, kishte tjetër, duhet një teori tjetër. E këta ka jetë citorin që sa gjerët vjetra. Për atë ku ishin të mirë, por duke ishte... I kalion kohë, duke mos pasur kontakte me botin. Kishte kaluar kohë atyre. Unë mund të thëmë të përkëthime, por nuk e di, mos 50 vjeqë. I mbani mund realisht debatet që bëheshin në Kongresin e Drejshkrimit? Janë bërë disa debatet, edhe unë kam përshkruar ja dy gjera. Cilat ishi? Pasur disa mendime. Kështi edhe i kam harruar se aty i kam... Se janë bërë shumë diskutime për para, dirisa doli. Po, kush ka qënë debatit themelor? Për, ja, disa... Në ndryshim të vogër të kërkoja, nuk e ditë është i qëfarë. Një ide shumë interesante që keni hedhur ju, është ideja e dorëshkrimeve të autorëve shqiptarë. Ndërkohë këtu ka disa arkiva, është arkivi Institutit Historisë, arkivi Institutit Gjuhësisë. Pse nuk e kanë bërë këtë punë deri tani? Të ketë një arkiv të përbashkët të dorëshkrimeve të autorëve shqiptarë. Një që është një merit e madhe e sistemit përparshëm që arkivi i shtetit është rrujtur. Rrujtja arkivi i shtetit ka qenë një gjë e madhe edhe për përvërët e për gjitha, sa të është gjithë historikë, a është rrujtur. Edhe me porosin ati të madhe është rrujtur, e se kanë tashë rrujtë ty, edhe atë ta... Ta fshinë, po. Ta fshinë, edhe atë e ka shpetuar këshu. Edhe është arkivi, është. Pas të i këta kanë nëndhe dhe edhe tjera. Sot po zbulohen pjesë muzikore të shekujve Këtë të parat 2-3 shekush. Kanë dalë për Italisë. Italia ka arkiva pa fund. Muzikant vjetër, muzikant. A ka ardhur koha që të ripërkthehen klasikët në Shqipëri? Për shembull, kam ndërkok përkthimet e Imzot Fanolit. Ta është ja këtu kam. Kjo është duhet të dish përsishtin, për Fanolit ka shkruar Hafiz Ali Korça. Hafiz Ali Korça ka ditë përsishtet. Edhe Fanoli është kryu veper. Ja një dy vargje që i kam atë të përkëthimit të tjetët të shikori, i thotë, të gëzojmë, thotë, mi këte barë, thotë, se shpejt në në trupat tonë, do të bije një barë tjetër, thotë. Ose kur fletë për, bide, ka disa gjera, që nuk mund të thuashin asë në Shqipëri, në atë kohë. A i thotë, shqitë të tapetit, thotë, e blej verë, thotë, e pi verë, dhe duhet gjatë, thotë, lutit. Të është i me i thonë, të është në Shqipëri, një peshkop që shqitë të tapetit, a i do përfëllu dhe sot, si a i Rushdia që ashtë... Po, Selman Rushdia, po. Selman Rushdia që e ka më të një, italisht. Atëherë, nuk e di se i ka pasër punë të Markajame, se të thash për të përgatitur për këtë punë duhet për një temë të flasësh vetëm për qartë. Për sa i përket përkthimit të Pashko Gjeçit që ka bërë komedi synore, çfarë mendimi keni? I është përmbajtur realisht vargu, i është përmbajtur mjaft. Por nuk mund të them se mjafton që gegnishtja e tij e ka justifikuar ngarkesën sublime të komedi synore. Nuk mund t'jap gjikim për këte, se kjo dërë studime që e për t'holla, nuk jam marrë për këte punë, të thëmë vërtetën. Por si do qoftë, të përkëthesh atë, bas ati i kemi marrë gudzim, bas ne të kam përkëthej Petrarken. Ka pasu luft klasash në studimet albanologjike, profesor? 68. Po, nuk ka rëndësi viti. 68, ja, ka rëndësi 70. Sëllën disa njerës, mësus shkollash qatit, një që tëtë, për të të zëvëndësuar. Zef Mazi, që është sot, edhe kini një shpitarë, është nuk e beje, profesor Shqiprinë, a ishte përkëthuj se i thonë, për sa kohë mund të zëvëndësuar, që i thonë ti, një person aty? Po. Kini lutë, gjithë jetë të thotë, se duke të zëvëndësuar, i do t'i thaj. Edhe për qabejnë, me ndoshin, ta ishin. Edhe për qabejnë. Atë e më projti pas të Elver Hoxha, se patë një konflikt ashtu. Qërë? Që edhe e kishte fata të vetat, tuk ishte engjëll. Pësor, si është një dita ju e zakonshme?
Të që s'kam ma ditur, të që dita ime është... Mundohet të lezej pak, po syti kam të lodur, ma shumë me muzike, me radio. Radio më lidhë me botin. Qëfar do dojë të bëjë më shumë në kohën tonë, profesor? Dhe ju ka gjithë, s'ka ma... S'ka ma, s'mu të thush që të bëjë ma. Ti bëjnë tjertë të shni. Të shni të kështë me dash një gja që... E kam thënë dhe një mledhe që organizuan, 85 është organizuan njësa njërës, të shumë njërës të mi, një salë atje, kështë në ardhe nga Kosova, ma festuan 85 vjetorin, edhe i thash, ne kemi rritë direktu. Ju, bishë pa të tona të shikoni ma lartë. Kështë me dash që këta libra tonë, mas të jadin në kosh, edhe të citojnë pak se kush i ka bërë dhe më thonë, kaqë. Falemderit. Ju falderi juve, o zemër, përse e vlenë të trazohesh e të turbulohesh, për një jetë që nuk zgjatë ma shumë se dy ditë të mërzise që ka shumë? Ne jemi asgjë, asgjë sa është bota, asgjë sa është dhimja, asgëzimi. Nuk asgjë e bukur, për një asgjë të mërzitemi ka shumë.